parlamenti ka agendën e vet të jashtëligjshme. Normalisht një parlament i legjitim dhe legjitime do të marrë. Sa ne kemi agendën tonë. Në agendën tonë është një dhe pamësi. Një dhe pamësi. Që pas ditës së dielë, votimeve 30 qershorit, instalimin e një neodiktature, absolutisht Partia Demokratike opozita në përgjithësi nuk do të ndaloj së protestuarit deri në largimin e Ramës. Nuk do të ketë negociata me Edi Ramën, ajo që ka thënë opozita dhe 30 qershori është ashtu siç tha kryetari i PDS-s zoti Basha, është fillimi i fundit real të Edi Ramës. Si do të vijohet me përgatitjet për 13 tetorin duke qenë se është dekretuar nga presidenti me tasi datë zgjedhjesh? Është një problem tjetër që kjo hap pas hapi do të diskutohet. Opozita për mendimin tim nuk ka të bëjë fare me lidhjen me datën e zgjedhjeve që ka dekretuar presidenti, ajo është një agjendë e presidentit. Opozita ka agjendën e vet që për mendimin tim është largimi i Ramës, një qeveri teknike dhe zgjedhjet lira të ndeshme. Se dhe në qofë se nuk do të u dekretua një datë tjetër zgjedhje. Dhe me një datë tjetër zgjedhje, dekretin e 13 tetorit, për sëri opozita nuk hapse të futet në zgjedhjet e 13 tetorit, me të njëtat kushte si që është me Ramën kryeministër. Kjo për mendimin tim, gjithmonë është mendimi im ky, personal, nuk ja vlen fare që të negociosh me Ramën dhe asë për datën e 13 tetorit. A ishtë një problem ligjor që këta e kanë shkelur për sëri dhe atë, absolutisht, dhe është një problem një disë presidentit dhe majoratës sot.